Hi friend! At the moment, në shkollë ne kemi mësuar këtë shprehje. How do you do? Well, kur unë first erdha në SBA, mësova që kjo shprehje nuk përdorej, pasi është shumë formale dhe shumë e vjetër. So, njerëzit në ditën e përditshme, madje edhe në gjëra zyrtare, në profesion, nuk përdoret. Sot do mbulojmë disa shprehje që do të djosh kur sa takon njerëz që ti nuk i njeh, ndoshta madje edhe ata që njeh. Okay, e para, hello, pak formale nëse ti nuk e njeh personin. Hi, përdoret nëse e njeh pak ose nuk do të jesh shumë formal me atë person. Hi, thjesht të dyja do të thonë përshëndetje. Një tjetër is, how are you? Si jeni? Kur të treja këto vinë tek ty, mënyrën se si do i përgjigjesh është gjithashtu një mënyrë e thjeshtë. Kur dikush të thotë hi ose hello, ti mund t'i thuash një hi mbrapsht. Nëse do të prezantohesh dhe thuash I am, jam Elona, for example, I'm Elona. Hi. I'm Elona. Hi. Edhe faktikisht nuk jepet dora më tash. Sa ndryshojnë kohët apo jo. Kur dikush të thot, si jeni, hi, how are you? Ke lloj-lloj përgjigjesh. I'm doing well. Jam mirë. Ose po bëj mirë, fjalë pas fjale, por do thot, jam mirë. Ca njerëz përdorin fjalën, I'm good. Jam mirë, gjithashtu. Nga ana gramatikës nuk është aq korrekt sa I am well, por përdoret. Edhe kjo, I'm good. Ca tjerë përdorin, not bad, jo keq. Tashi, përdoret shpesh, ndonë se mendon që nuk është nga ana gramatikës, ose kursa një person të ri, nuk do i thuash jo keq, you know, por përdoret shpesh. How are you? Not bad. Një tjetër, I'm okay, ose I am alright. Të dyja këto, njësoj, jam okay. Shpesh përdorin edhe më shkurt. Okay, all right. Ajo që ka rëndësi këtu është që edhe ju të bëni një pyetje. How about you? Po ju? Përndryshe, mua beti ndalon. Tua, hi, hi, how are you? Ti përgjigjesh, ngecësh pastaj. Ti mund thosh, how about you? I hope this helps. See you really soon. Mwah.